vetme, edhe unë në takimin e fundit të komisionit kam votu kundër një propozim vetëvendosjes, sepse unë kam mendu edhe unë kam arsye ty, do më thonë vetë, pse unë jam kundër, për mu ka qenë jo logjikshme edhe kam votu, do më thonë që shkam mendu se duhet me votu, por këtë mendimin tem ka qenë kundër mendimit e vetëvendosjes, edhe ata kanë vlerësu se nuk jam disiplinuar, edhe nuk, si partneri koalicion, sepse nuk votoj qysh vendosje vendos në momenti kur duhet me votu. Por ju, në ato momentet e përplasjes, akuzuat muen se po kërkom për jashtimin tim, vetëm se nuk po mund të na kontrolosh. Kështu paka shumë ishte, ka tendens për kontrol, apo çka është çështja? Po, edhe Arbër Regje ka pranu se ata nuk kanë votën, do më thonë, tash, si pjesë e koalicionit, ti duhet me respektu njëri tjetër, ti unë në fakt nuk jam putori vetëvendosis. Unë jam deputetja, edhe unë kam mendimin e vetë personalju, edhe unë e mendoj, unë e nuk e veproj veç pse ju mendoni se është ashtu. Unë e respektoj partneri koalicionit, edhe kam votu në shumica e rastave, kam votu qysh, do më thonë, shumica ka vendos, por ka disa momente kur ju, do më thonë, është kodi civil, është trustin, tash në komision që ti morë për mua, nuk është logjikshme, unë nuk mundëm, dhe më thonë, unë kam mendimin e personal, edhe këtë mendim nuk është një që mendimi e vetëvendosës, edhe këtu është arsyeja e vetme, ata po donë me ndryshu mu, me dikush tjetër prej grupi parlamentar multietnik, edhe këtu është, unë sot publikisht kam thonë, nëse keni këto, unë e kuptoj, na jemi të bo politikë, na jemi shpia politikës, nëse është ashtu, okej, thuni bre, une vetë dalim, por sot vërtet kemi pas një situata panevojshme, edhe opozita ka reagu, masa ne ka njëse edhe ofendimet, edhe kemi rizanin shume, edhe mendoj se vërtet nuk ka qenë as arsueshme, as nevojshme. Po, thatë se nuk jeni punëtore e vetëvendosjes, por e keni partinë tuaj, por theksuat shkarazi edhe aspektin që ju jeni në koalicion. Ka acarim diçka, do jeni ende në koalicion, apo kjo mbase këto zhvillimet e fundit ndryshojnë dhe këtë drejtim? Po, ta mam punën me prish koalicionin përshka këtë mendimi armen mujës, kur, sepse për mua atë mërë mua e është veç një persona, e dinë është veç një vote, edhe unë mendoj se është, une nuk e sho vetëvendosis mes ftyrës e njarë me mua. Se mendoj se jo, une gjithqyshë ullim bisedoj me kryeministrë, tash është e shteti, por kur dhvi, une është vëzoj momentin me taku edhe me bisedu për këto, përshka ka mërë mua e sun jo, edhe përshka ka një vendin. Qërë arme mua ka marë obligim për me qenë succession, sepse ata kanë formu këtë grupi hetimor. Edhe para me ndo ti tash me formu një grupi hetimor, edhe masa ne me dalë me ma pak vota se opozita është shumë keqë, une e kuptoj këta. Une në fakt, po jam të provu me kuptu edhe arme mujës, sepse arme mua tash në këtë moment nuk është succession. Edhe dikush të është të lupi logari për Armendit. Do të ju thuani se Armend Muja po dështon dhe nga presioni i